moshën 7 vjeçare, 8 vjeçare, unë jam me karrocë berë, bashkë. Gëzoja shumë sa ishim në spital, sepse atje kishte karroca me rrodat të mëdha dhe unë lozja, mua më duke si loj kjo. Dite që kam marrë karrocën time, ka qenë një lëvëtori aq e madhe, sepse unë ndjeva si kur unë ngrita në këmbë. Nuk e ndjeva si karrocë, unë e ndjeva si këmbë. Dhe realisht, mirë ose keq, për mua është këmbë. Nuk është më një karrocë ose një mjet. Në të në vëzit qarë. Unë fëtësha në operacionet, gjithë fëmijët fëtëshin duke i shërë, unë fëtësha duke i kënduar. Nuk kam ndaluar në njerë si që një pozitive. Normalisht ka momente që do apo s'do dorzohesh. Ka pas episod që jam dorzuar, ka qënë në moshën 19 vjeqare. Kaluar një problem në veshka, duke që se jam e një veshkë edhe më mori uj veshka. Atë rezikova jetën, atë e pash për erë të parë, vetën ti me... Unë normalisht e kësha parë dhe më për para, kam rënë në koma, kam rënë operacione, si që thash, por... Atë e pash të mamë vetën ti me se qa është që ty të rezikohet jeta edhe... Rash shumë, më bëllan në vetë vete, nuk do jam më të dilja... Po propri ngriesh, unë mendoj që njështë të forta të bëjnë, mund të bjenë, në qëfë të do bjenë 7 erë, do ngrien 8. Unë kam rënë 7, jam ngrien 8. Duhet të jenë pozitive. Nuk është më një gjë që ti po e bën se është luks. Është një gjë që është detyrim. Ti duhet të jesh pozitiv, sepse qofse unë do filloj do qaj, do prekem, do qaj alli njerëzve. Nuk është të do më zgjidhi dot njëri. Prap unë do ja zgjidh vetes. Familja ime do vuaj, unë do vuaj. Kështu që kam zgjedhur të jenë pozitive, pavarësisht se vetëm unë e di se sa mund të vuaj për diçka ose sa mund të mërzitem. Shikoja mamin dhe babin dhe nuk i shikoja do të qanin. Edhe thash, po qava unë këta do qanin, po qesha unë do qeshin dhe keq të jem, do qeshin në halli. Sepse nuk mund të qanin ata kur unë qesh, nuk duan të më mërzisin. Të njëjtën së mundi e kalova dhe tani, para 2 muajsh. Ama kësa ra dhe qeshja. Ra dhe thash të bëhet që të bëhet. E më mendoj që mua Zoti më do shumë. Pavarësisht problemit që kam, pavarësisht më mendoj që Zoti më do, sepse më ka dhënë shumë cilësi të mira. Faleminderit. I them faleminderit Zotit në çdo moment.